Vetëm para një jave, rreth 55 biznese kanë shpallur falimentimin e Shkodër, kjo si shkak I krizës së pandemisë e mungesë mbështetjes nga qeveria shqiptare, e cila nuk përdori politika lehtësuese për biznesin e vogël. Një gjë e tillë pohohet nga kryetari I Bashkimit Sindikat Pavara Shqiptare Dega Shkodër, Albert Tuka. Jo, në prag të pandemisë, si thoni ju, po edhe para pandemisë, biznesi në Shkodër, sidomos biznesi I vogël, ishte drejt degradimit për shkak të konkurrencës jo të nevojshme që ushtrojnë disa persona, disa klientë edhe të mbështetur nga qeveria shqiptare. Por sot, për shkak të pandemisë, para pak kohësh, po flas me ju, me televizionin tuaj, të paktën para një jave, 55 biznese, të cilët janë antarë Bashkimit të Sindikatëve të Pavarë të Shkodrës, kanë shpallë falimentin. Pra janë mbyllë, për shkak se qeveria shqiptare nuk u mundu, nuk provoj që të përdorte politika fiskale të zbutuna për mos t'i leju këto biznese të mbyllen, të falimentojnë, por nuk I ardhi krah, nuk I mbështeti. Por në mënyrë klienteliste, qeveria shqiptare mbështeti disa biznese tjera. Pra, këta janë drejt falimentit. Situata në Shkodër me këto biznese po shkon drejt degradimit dhe gjysma atyre janë drejt mbylljes, shton Tuka. Shkodra ka 4500 sa biznese, po për ju thëm, gjysa aty në janë të mëllën dhe gjysa tjetër, sinqerisht po shkojnë drejt degradimit, drejt falimentimit plot. Pra për mungesë të mbështetjes, për shkak të pandemisë, për shkak të varfnisë, për shkak të rëmjes fuqisë blerëse, për shkak të uljes konsumit, sepse kur s'ke lek në gjep edhe konsum normal që do të konfizosh konsumin, Po flasim për biznesin e madh, edhe biznesi I madhsat, për shkak të akteve normative që ka nërmarrë qeveria shqiptare, për shkak të koronavirusit, punojnë në mënyrë selekte. Çka do të thotë? Nëse një nërmarrje, fazoneri po marrim, ka 100 punëtor, se të ka 30 punëtor. Po ju marr një biznes të paktën në Zrale, në Parruca, ku doni ju. Ata janë taksa paguesit më të rregullt. Ata paguajnë taksat një qeverisht edhe shteti shqiptar I paguajnë rregullisht çdo muaj detyrimet ligjore që kanë ndaj këtij vendit. Por në asnjë moment qeveria shqiptare, ekzekutivi shqiptar, për sa kam informacion si sindikat, nuk ju është gjinë në asnjë moment në pozitivitet dhe në asnjë moment nuk e kam shtetë ta biznese. Pra këta biznese quhen si biznes pazat. Në fakt në Shkodër shumë biznese kanë hasur në vështirësi dhe kanë kërkuar më shumë mbështetje nga qeveria.